Do t'i shkoj mrapa të gjithë zagarëve të mediave që vënë gjoba. Shikoni këtu, jam në Amerikë. Shikoni këtu këtë dokument. Ky është dokumenti i AKEP-it që thotë që domenin e ka të regjistruar jashtë. Ndërsa kjo letra tjetër, kjo tjetra ku është? Më fal, kjo është që e ka regjistruar jashtë. Ndërsa kjo është nga portalet më gjobvënëse, më zagar, më llumta t'i veni, që mu personalisht më kanë zi jetën dhe më ka degeneru në të gjithë klientat japonezë dhe amerikanë, që jam dash që të çoj spjegime për artikujt e një plehu, kupton, që kanë 35 vjet që kontribuoj për ekonominë shqiptare. Shikojeni se ku e ka të regjistruar portalin. E ka të regjistruar në Arizona të Amerikës. Në Arizona të Amerikës do t'i shkoj. Prej kënej ku jam tash në Boston, do shkoj në Arizona, pastaj do shkoj në Departament Shtetit për të anku për këtë zagar. Imagjinoni ju këta plera regjistrohen në për qytetet Amerikës për të shajtë Shqipëri. Imagjinoni ju si kur amerikanët regjistroheshin në Shqipëri për të shajtë Donald Trumpit. Këto janë pisliqe, janë maskaralliqe që duhet marrin fund në atë vend. Turp për ju dhe turp për opinionin publik që nuk mban qëndrim për këta plera.